plas debati mes Romeos dhe Erjolës. E di më çmerresh ti. Gjatë një debati mes Erjolës dhe Romeos, Erjola ka bërë akuzat forta kundrejt moderatorit. Ajo i thot atij se e dim se më këmerresh jashtë duke nuk kuptuar diçka për të. Kjo deklaratë e saj e ka irrituar pa mas Romeon dhe ngriti dyshimet tek banorët e tjerë. O Romeo, s'kam ngelur të merrem me ty, se e dim të gjithë se me çfarë merresh ti për të njohur. Ik tani boll dhe merreni si të doni, ka thënë ajo ndër të tjera duke hedhur një akuzë mbi të.